Ata po mohonin se është një Allah, botës po i thonin, krijues nuk ka. Por djali i mençur sa kishte arrit, pse erdhi ky nxënës, nisën me u çudit. Pse nuk erdh ai, po pse erdhe ti, edhe u vonove, edhe qenke fmi. Hë pra çka të ndodhi, pse djali je vonu, çka do me na than, çka do me tregu? Çuni fjalë pak, ishte përgadit, po sajonte ngjarje, për me i habit. Me emrin e Zotit, tha erdha këtu, mësuesi im më dërgoi mu. Derisa u nisa lumin me kalu, prita një anije vetme u kriju. U krijua vet, hipa pa mendu, lundronte e vetme e më solli këtu. Po si ka mundësi, pse po na gënjen, vetme u ba anija, këto fjalë ku po i gjen? Pastaj nuk lundron, vet pa e drejtu, pse po pret nga ne, këto fjalë me i besu? E si po besoni që krejt kjo dynja është vetë e krijuar, e krijues s'ka? Njerëzit filluan më thellë të mendojnë, pa pritur filluan të gjithë të dëshmojnë, të dëshmojnë se bota një krijues ka, e ai është Zoti i madhi Allah, profeti i fundit është ai Mustafa, tjetër të vërtet vallahi nuk ka.